Shqipëria u përfshi nga një val dhune me 3 ngjarje të rënda kriminale, duke kthyer një ditë të zakonshme në ditë terrori. Në Durrës, një 25 vjeçar, Marian Kodheli, vrau me thik të atin, Pjetër Kodheli, 69 vjeç, në banesën familjare në Shkallnur. Krimi ndodhi përpara nënës, e cila nuk arriti ta ndalonte. Pas ngjarjes, autori u arrestua në një lokal në pronësi të së motrës në Shkëmbin e Kavajës. Ai vuante nga probleme të shëndetit mendor, por nuk ishte ndjekur institucionalisht. Në Tiranë, një debat banal në një lokal në zonën e komunës së Parisit përfundoi tragjikisht. Kuzhinieri 34 vjeçar Indrit Salimllari u godit për vdekje me thik nga kolegu i tij, Filip Shehu, 41 vjeç. Konflikti kishte nisur për shkak të përplasjes së vazhdueshme dhe fyerjeve mes 2 punonjësve. Ndërkohë në Shkodër, një shpërthim tritoli tronditi mëngjesin e qytetit. Lënda plasëse ishte vendosur në një motor pra makinës së punonjësit të tatimeve, Ene Abusukja, 38 vjeç, i cili mbeti i plagosur rënd, por jashtë rrezikut për jetën.